të ndëruar shkues ndodhe me Alla Matej në Disco Boleros të në Buks të Ciriut. Këtu afërmeje kam edhe këngëtarën e mirë njohur Shkurte Gashi. Pra koncerti që po organizohet sot me moton me plis për Paris. Shkurta, përshëndetje. Përshëndetje dhe juve, faleminderit që keni ardhur. Për dallim nga hera dhe tjera, si po ndini veten sonte kur dihet se po mbahet një koncert shumë i rëndësishëm për shqiptarët? Mirë po ndina, me qenë se unë ndina mirë gjithmonë, se gjithmonë këndoj për shqiptarët, mirë po këtë rast është një emocion ndryshe, kombëtarja jonë tani dihet më finalja për Paris, dhe kur them për Paris më shku reklama ka qenë, fotografia i jam e parë dhe thash kolegëve unë mbriva në Paris me pletë, kështu që biju për asirve, mirë në si shumë e madhe, që po ndodhë për herë të parë. Pra po më parasysh se çfarë ndodhë, Shkurtja këndon njësaj, apo jo? Shkurtja çfarë dëshiron një kombëtare shqiptare? I dëshiroj suksese, të tregojnë betën edhe talentin e tyre që e kanë. Tani kanë rastin, kanë mundësin me tregojnë. Faleminderit shumë, suksese. Faleminderit juve që kënë ardhë.